Operacioni Forca e Ligjit i ka kërkuar sot edhe dy personave të tjere me të shkuar kriminale deklarimin e pasurisë të tyre brënda 28 orve. Bëhet fjallë për alle me banim në Tiran i cili është i dënuar në Itali për vrasjes si dhe një tjetër të akuzuar për shkatrim të pronës me zjarë me inicialet ED. Dy personat duhet të justifikojnë pasurin brënda 28 orve dhe të përgjigjen pjotjeve të forcës e ligjit të cilat në pas do t'i dërgojnë spak.